Kandidati për kërëj Albin Kurti, i tha sot ankara zyrtare se vendi se ku do të vendosit ambasada e Kosovës në Izrael është një qështje që do të shqyrtojt duke pare dhe dokumentacionin e qeveris në ikje. Takimi Kurti të me ambasadorin Turk, erdi pas letrës e presidentit Erdoğan, i cili tha se i mirë prejtë qëndrimet e partisë të ti se do të shqyrtojt vendimi Kosovës për vendosin ambasadas në Jerusalem. Gana tjetër, Kryeministri Izraelit Netanyahu e kaftuar kurti në inaugurimin e ambasadës në Jerusalem si pas mërveshjes se Washingtonit. Pas letrës që Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan dërgoj në drejtim të albin kurti duke kërkuar që të shqyrtohet dhe anulohet vendimi Kosovës për vendosjën e ambasadës në Jerusalem, kandidati për Kryeministr ka pritur në takim ambasadorin Turk, Qagri Shakar përveç mardhënjëve dy palëshe, Kurti e Shakar foljen edhe për qështjën e ambasadës Kosovare në Izrael. Në njoftimin e lëvizjes vetëvendosje, thuet se një do të shqyrtojt nga qeveria e ardhshme. Sa i përket qështjës rrët vendosjës e ambasadës e Republikës e Kosovës në Jerusalem, Udosit i me shtetin e Izraelit është shumë e rëndësishme për Kosovën dhe mundësi e mirë për zhvillim, ndërsa rëdhë vendit se ku do të vendoset ambasada është një qështje që do të shqyrtohet duke pare dhe dokumentacionin e qeveris në ikje, thuhet në njoftimin e Lëvizjes. Në letrën e urimit për fitorën e zgjedhjeve, presidenti Turki ka shkruar Albin Kurtit se i mirë pretë qëndrimet e partisë të ti se do të shqyrtohet vendimi i Kosovës për vendosin e ambasadës në Jerusalem. Erdogani tha kurtit se do të ishte dobishme të shmange një hapitil, i cili mund të shkakton të dëme të mëdha Kosovës. Të kundër të në Erdogani të ka kërkuar Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu. A në letrën e urimit e kaftuar kurtin që të marë pjesë në inaugurimin e ambasadës në Jerusalem. Me ambasadorin turk u takua dhe ushtruesja dhe tyrës e presidentit Vjosa Osmani, vetë se nga kurti Osmani nuk foli për ambasadën Kosovare në Izrael. Në takimin në Turk, Osmani tha se diskutuan për raportet mes dy shteteve, deri sa ka falenderua shtetin Turk për ndihmën që i ka ofruar Kosovës në shumë fusha, e si i domos për pandemis COVID-19. Vendosja ambasadës Kosovare në Jerusalem e jonë të Tel Aviv vjen si rezultati marveshjes e Washingtonit për mes të cilës, Izraeli do të njëte Kosovën si shtetë të pavarur.